Përshëndetje të dashur shikues, mirë se keni ardhur në emisionin Rrëfimi Juaj në YouTube. Ne gjithashtu jemi edhe në aplikacionet e tjera si në TikTok dhe në Facebook me emrin Rrëfimi Juaj dhe do të gjeni emisionet me personazhe të ndryshëm të cilët zgjedhin të rrëfehen dhe për të dëgjuar historinë e jetës së tyre me ne. Emisionin e parë, neve kemi vendosur të dëgjojmë rrëfime nga një histori e cila u njoh nga tërë shqiptarët për një histori dashurie, një pjesë rëmbimi, një dashurie ndaluar, mund të quajmë si mund të doni juve, një dashuri midis zonjës Esma dhe Gertit. Neve të gjuam historinë nga ana e Gertit për të shikuar dhe për të hyrë më në detaj me historinë nga ajo që çfarë ne kemi parë deri më sot. Si un baka peng një person në moshë 25 vjeç, kur ajo ishte në punë edhe qëndronte në shtëpi me mua, me qera, në Tiranë. Kanë qenë dy prindërit e mi, kanë qenë prindërit e asaj, kemi qenë edhe neve, kemi pirë një kafe, diçka të tillë, edhe vendosëm për të bëjë Augustin. Që nga ajo ditë, edhe deri më sot, shumë keq, nuk kam arritur ta marr veten, jo veç unë, po edhe familja ime. Esma në fillim, jemi njohur në rrjetet sociale. Kemi folur, kemi biseduar nëpërmjet telefonit, rrjetet sociale. Mbi një vit e gjys, pastaj jemi takuar edhe nga afër. Edhe kemi vazhduar njohjen bashk deri në momentin që vendosëm që edhe ajo ishte dakord me dëshirën e saj që të vinte tek familja ime në shtëpinë time. Të ndalohemi pak, do të them, gjatë kësaj kohe ku ju kishit të njohjen, pa diçka të dyshit nga ajo vajzë? Jo, sepse gjatë gjithë kohës kur flisim në telefon, ajo ishte tek shtëpia vet, edhe ishte i person shumë i qetë. Nuk arrita të kuptoj asnjë diçka të vogël, sepse edhe kur u takonim nga afër, pinim kafe, bisedonim, ishte i person normal, si gjithë të tjerë. Në pas kësaj të njohje? Po, vendosëm të dy, me dëshirën e saj, tha jam gati, tha që të vinë, tha të shpia jote, tha të familje jote, me njohën edhe ata. Dakor. Shkuam të kë shpia ime, të prindër dhe mi, të familje ime, e prezentova, ishim të lumtur, edhe familje ime e priti jo si nusën e djalit, por si vajzën e tyre. Po me prindit e smas, si ka qenë kontakti? Shumë në rregull, shumë mirë. Ti ke vajtur në shtëpi? Po, kam shkuar bashkë me sman të shtëpia e prindit të saj, në bas rampa. Diçka normale. Deri sa vendosëm të bënim gjërat siç janë normale, gostin nga të dy e palët. Kemi shkuar ne i vetje tek prindërit e smas, është bërë gostia atje. Pastaj kanë erdhur ata tek neve që kemi bërë gostin. Do të thënë edhe ti shkove tek familja saj dhe erdhi. Ku je takuar me familjarët e saj, babaj, saj, nëna? Po, është takuar edhe prindërit e mi me prindërit e smas, para se të bësh gostia. Kemi pirë një kafe. Edhe vendosëm
Ce do bëni? Po po, faj që vajzën e kam të martuar apo gjërat e tjera? Jo. Apo e kam nënë dy fëmijë? Jo, aty ka qenë kanë qenë dy prindërit e mi, kanë qenë prindërit e asaj, kemi qenë edhe neve, kemi pirë një kafe, diçka të tillë. Edhe vendosëm për të bërë gustim. Nga të dy palët. Më pas unë e mirja e pata siç është tradita që se nuk ngeli veç tek shtëpia ime që qëndrovi aty, por e pata çuar tek shtëpia e saj, te prindërit e saj, pa qëndruar i javë, pata shkuar pata marr prap. Gjithë kjo kohë, ajo nga ana tjetër ishte martuar. Po. E pata marrë prap, vinte te shtëpia ime. Çdo gjë normale. Pastaj në momentin që unë vendosa të i ca ditë të largohen për të punuar jashtë, kjo pa të shkuar tek prindrit e saj, pa të ardhur prapë aty, pastaj shkoj në Tiranë, punonte në një supermarket, edhe rrinte tek shtëpia e motrës. Kur kthehem nga jashtë, edhe erdha në Shqipëri, shkoj e takoj, bisedon, edhe prindrit e mi e biseduam aty, thanë që kështu nuk duket diçka normale, që unë të rria në shtëpi me të familje ime, edhe ajo të punon të ati edhe të qëndron të motra, edhe mua shpirtërisht nuk më duk diçka e drejt. Vendosim që të shkoj të jetoj në Tiranë. Që t'ishim të dy... Nisnit njërë nga para. Po, normal. T'ishim të dy pranë njërë tjetër. Shkoj në Tiranë. Gjej shtëpi. Marrëm shtëpi me qira. Filloj punë. E morëm që jetonim të dy në shtëpi. Edhe pse kishte një kohë të gjatë me Esman, Gerti e njohu të vërtetën për bashkëshortin dhe fëmijët e saj, pak ditë më parë se Kastrioti të dilte në një televizion duke kërkuar gruan e tij, e cila mendohej që mbaj Peng. Kjo dalje shkaktoi mjaft polemika tek çifti, por dhe rëndoi gjendjen shëndetësore të prindërve të Gertit. Ai dhe familja Esmas kishin kryer dhe ceremoninë e bashkimit të tyre, por që ne nuk po i publikojmë pasi duam të ruajmë privatësinë. Gjithse ku ajo ta kishte thënë që ishte e martuar, apo ishte nën e fëmijëve, me dy fëmijë dhe kishte ardhur të tij. Kur u njohet me të vërtetë? Me të vërtetë, për këtë pjesën jam njohur në... pavarësisht se pjesë që doli në televizion, që e kërkon dhe bashkëshorti, por më para disa ditësh kosh, më pa thënur diçka që jam në një proces divorci, por ti mos e mërzit, ka thënë, sepse është drejt përfundimit edhe nuk ka përndodhur asgjë. Unë jam këtu me ty, ka thënë. Pastaj mbas... Si ndjeve ti, momenti ku e ka se të ardhi si... Po, normale që nuk u ndjeva mirë, por me besimin edhe që kisha tek ai person, edhe gjatë gjithë kësa kohë që shifja se sa e lumtur ishte dhe se si ndihesh, mendova që okay, çdo gjë do shkoj mirë edhe do vazhdojmë jetën normale si që kishim nisër. Po për fëmijët e tha? Jo. Në atë moment, jo, nuk më ka thënë. Pjesën pastaj, kur vi nga puna, edhe shof që kishtë ndodhur diçka, që bashkësorët i saj e kërkon dhe kishtë dalë në një televizion, Zoti Mario, që unë atë e mbaja Peng, edhe kisha marur me zorë. Tani, nga kjo pjesa që unë atë e mbaja Peng edhe me zorë, unë nuk arritë të kuptoj diçka.
Si un baka peng një person në moshë 25 vjeç, kur ajo ishte në punë dhe qëndronte në shtëpi me mua, me qera, me Tiranë. Po me vllajën e saj, sepse bashkëshorti shprehur në intervistë që kam biseduar dhe me vllajën e saj, edhe më ka thënë që ti ke të drejtë, si ke, i ke pasur kontaktet një me vllajën? Po, me vllajën e saj, si që ishim, edhe i ishte në punë, edhe ne të dy ishim në punë, njëri mbaron të më herët, njëri më vonë. A, do më thënë rrishit të tre në Tiranë? Po, edhe në darket, dishim, pishim kafe, bisedonim të tre, ishte çdo gjë normale, qetë, nuk kam patur asë një loj problemi. Në basi doli kjo çështja, që unë atë e mbaje peng atje, e marrin vesh familjarët e mi që e panë në televizor, që unë kisha dalur atje dhe mbaje një person peng pa dëshirën e saj. Normalisht që gjendja mami tim u përkisua edhe të shpis, merë babin telefon, thot e janë e Elbasan, thot se kemi mami, thot e shumë keq, thot është truar në spital. Nga i moment, unë largohen nga Tirana, shkoj direkt në Elbasan. Edhe shof që gjendja e mamit tim ishte shumë keq e përkisuar nga kjo gjë që ndodhe. Sepse të akuzosh një person që unë isha djali e saj edhe po mbaja një person peng pa dëshirën e saj, asaj era si bomb, nuk arriti ta përballon dhe dot. Në atë moment shkoj në Elbasan, edhe qëndroj atje. Esmaja e latë në Tiranë, apo Esmaja shkovi tek njerëzit e saj? Jo, atë ditë Esmaja ishte në Tiranë se ishte në punë. Pastaj kishë shkuar tek njerëzit e saj, sepse unë kam qëndruar gati 10 ditë me mamin në spitalin Elbasan. Edhe ajo ka pësuar edhe i goditje nga kjo situatë. Edhe u bërë shumë keqë. Pasaj Esmaja largohet, shkon të këprindit e saj. Nga i moment, ata e kishin dërguar atje të bashkëshorti i saj, edhe unë kam humbur çdo lloj kontakti me atë, që nga jo ditë që ashtu. Si e ndjerë? Shumë keqë, edhe gjithë familje ime ka qenë në një gjendje shumë të përkesuar, edhe unë si person vetë me zi e kom arritur ta përballoj për ta kaluar sa do pak atë pjesën e televizionit. Pas ndarjes nga Esmaja, Gerti u largua nga Shqipëria, por një mesazh nga ajo do t'i rindiste shpresën e humbur për të. Esmaja kërkon të ndihmë pasi ishte pranë aktit të vetvrasjes. Shkoj jashtë për të qetësuar më shumë vetë si person. Në momentin që kthehem në Shqipëri, një ditë ka qenur mbrëmje. Më vjen në telefon, më merr Esmaja. Të telefonoj vetë? Po. Më thot, të lutem, thot, hapet 2 minuta telefoni, thot, të shofësh diçka, se çfar gjendje jam. E hap telefonin, e shof në kamer, nuk po arrija ta besoja dhe ta kuptoja këtë gjë që po ndodhte. Më duk si një person tjetër ndryshe. Nga gjithë koha që ajo kishë bashkëtuar me mua dhe që rrinte me mua, ishte një person tepër i lumtur, i gëzuar, i qeshur gjatë gjithë kohës, ndërsa aty në ato momente kur ishte duke folur me të, pash një person krejt ndryshe, e dëshpëruar, e mbytur në lotë, që jeta saj ishte shkatruar. Edhe e kam bërë pyetjen. Thash, si arritin gjërat që shkove deri aty? Jo, tha, unë këtu, tha, nuk kam shkuar me dëshirën time, tha, mua këtu më kanë detyruar, tha, më kanë çuar, tha, prindër, tha, pa dëshirën time, tha, me zorë. Ka qenë përgjigja saj. Pastaj,
Kjo më telefonon 2-3 ditë rrisht edhe më kërkon ndim. Thot të lutëm me ndimo thot për të larguar nga këtu je i vetëmi person thot që mua mund të më ndimoj thot më shpëtoj nga kjo gjendje që ndodha mu këtu. Je kam bërë pritin, thash, prindrit e tu i familje jote nuk të ndimon çfarë thot për këtë pjesën që ti ndodhesh aty se gjatë gjithë kohës më thosh se më dhunon edhe më keq trajton. Jo, tha, ishin në familje ime, tha, prindit e mi, tha, që më dërguan këtu, tha, pa dëshirin time, tha, më zorë, tha. Ishin në një situatë që nuk po arrija të kuptoja dhe se si të veproja, sepse ditët e sotmeve shumë persona, qofshin motrat tona, femrat, nga dhuna në familje, kanë arritur në depresion, në angth, në stres, dhe ka arritur në vetvrasje. Ti trenësh, amik? Po, sepse gjendja e smadhe sa ti ku ishte, me ajë sa unë kuptova me të, që më kërkon të vazhdimisht ndim dhe për të shpërtuar, për të larguar nga atje, ju trenë bërë kësaj situate, që mund të arritën në vetvrasje. Okej, okay, vendosa për ta ndimuar. Nuk e mora hapin sepse ishte e dashura ime ose kisha jetuar kaq ditë me atë. E mendova në këtë pjesë sikur ai person që po kërkonte ndihmë atje edhe nuk kishte mbështetje edhe për krahë nga asnjë sikur ishte motra ime. Pastaj i pata thënë, ok, unë do të ndihmoj me këtë person. Më ka thënë që dua që të jetë një person femër që të bisedoj kur të vi këtu me të edhe të shpjegoj se çfarë si është situata këtu ku ndodhem. Edhe i fola. Thash, është ky personi. Edhe e shpjegova dhe situatën tek mediat. Okej, çdo gjë ishte dakord. Pastaj kur i kam thënë edhe në qofë se kjo situatë që ky person nuk kërkon ndihmë edhe që ta shpëtojmë për ta larguar nga atje nga situata që ndodhet, kjo, nëse kjo është gënjeshtër, unë të rriqem edhe nuk kam asnjë të drejtë mbi këtë gjë. Në fakt, Esmaja i ku vetë? Po, normale. Mua më akuzuan edhe shumë thanë që e kam marrë pa dëshirën asaj, edhe kam larguar pa dëshirën e saj nga atje. Por jo, ishte diçka krejt ndryshe. Pa dalur në publik në që u bo që e pan të gjithë. Pasi, po, pasi erdi Esmaja, erdi në Elbasan, që fa ndodhë në pas? Po, më pas erdhëm aty, a ishte një person shumë i qetë, e lumtur, kishte shpëtuar nga një diçka që ajo mund të kishtë arritur në vetvrasje ati, a që kishtë ishtë ndirë nga një dhunë, si që ajo e përmendit edhe vetë, e ka shpikuar edhe vetë. Gerti nuk e mori Esman për tjetuar më të, por i dha mundësin që ajo mund të qëndronte dhe në një banes tjetër, dhe ju në momentin që ajo do të profundonte proceset gjysore, dhe nëse ndjente dashuri për Gertin, aj me njëherë do tjetonte sërisht me Esman, por kjo harmoni nuk vazhdoja gjatë. Ndryshe nga deklaratat e dhëna në komisariatin e policisë së Elbasanit, nga Kastrioti dhe babai Esmas, në komisariatin e Urës Vajgurore, sjellja ndryshoi plotësisht, duke rënduar gjendjen tek çifti. Dhe paguja thash shtëpinë, derisa ajo të zgjidhte problemin që kishte, dhe ajo shumë bukur mund të thoshte edhe këtë pjesën e saj që Gerti, shumë faleminderit për gjërat që ti si person ke bërë për mua, këto gjëra nuk i ka bërë asnjë deri më sot, as familja ime, as afërmit e mi, mbështetja ime edhe vetmi person për mua ishte ti. Por unë nuk dua të vazhdoj me ty, do vazhdoj jetën time vetëm. Unë isha komplet dakord. Nuk ishte arsyeja ime që pjesa e rrëmbimit ose që shpëtova nga atje edhe ta merrem çdo kusht. Jo, ishte drejta sajt, bënte zgjedhjen e vet. Por, unë do ndje shumë i qetë, sepse kisha bërë diçka të mirë,
Edhe ky person nesër ishte vazhdonte jetën e vet normale, pa asnjë lloj problemi, as diçka të keqe. Më pas, ditën tjetër, më marrin në telefon nga policia e Elbasanit. Më marrin në telefon, përgjigjem, thotë ka ardhur bashkëshorti i Esmas me gjithë babanë, Zoti Kastriot. Edhe kishë bërë një denoncim që unë e kisha marrur pa dëshirën e saj edhe me zorë. Kemi shkuar në komisariat, jemi ullur të katër mbrenda në një dhomë. Ishte babai e saj edhe bashkëshorti Kastrioti, të cilët pretendonte që unë e kisha marrur bashkëshortën pa dëshirën e ti edhe me zorë. Ullëm të katër mbrenda në komisariat edhe na pyeti shefi i komisariatit, tha, ti Esmata je marrur, tha, me zorë nga ky person, tha, pa dëshirën tënde, tha, jo, tha, unë, tha, nga ky person, tha, jam shumë mirënjohës, tha, edhe ma që ka ndihmuar ky person, tha, nuk më ka ndihmuar, tha, as babi im, tha, edhe as bashkëshorti, tha, bashkëshorti, tha, normali, tha, që unë nga ky, tha, jam ndjerë e dhunuar, tha, edhe shumë, tha, gjërat e tjera, tha, nuk depresion. Ndërsa nga ky person, tha, ky më është gjindur, tha, dhe më ka ndihmuar, tha, jashtë masë, tha. Unë nuk më ka marru njeri me zorë, tha, por me dëshirën time, tha, jam këtu ku jam sot, tha. E pyten babajnë, pyten edhe bashkëshortin e saj, u bën deklaratët, tha, jo, tha, unë s'kam asgjë për të thënë, tha, jam dakord, tha, ajo është 25 vjeqe, tha, është vendimi saj, tha. U shë fakte? Bashkëshorti? Bashkëshorti i Esmas. Okej, firmosëm të katër deklaratat, çdo gjë në rregull. Më falë Gerti që për më përës. Kjo ka që momenti i parë që ti e ballafaqua me bashkëshortin e saj. Po, në policinë Elbasan. Si është sjella ime ty? Ishte i qetë? Jo, unë atë faktikisht, kur kam shkuar në policinë Elbasanit, unë nuk po arrija të kuptoja, sepse personi që kërkon të Esman edhe që unë po e mbaje penë ku isha në Tiran ishte Mario, ndërsa kur me morë në telefon në policia Elbasanit ishte bashkëshorti Esmas Kastriot. Edhe po kisha dyshimet e mija, thash mos është ndonjë person tjetër, por jo. Mbasim baroj çdo gjë që ishte okej edhe në regull gjithçka aty, bën deklaratet e katër. Ata shkuan në punë të veta. Gerti, sa ko që ishte që ti e një Esman, për sa vite është të mësën? Po, në bas, mbi një vit e gjysë që kemi biseduar në përmjet një vit e rrjete sociale, edhe po të thuash edhe pjesën tjetër që ndodha në gjërat, mbrapa. Po, tek dy vite. Po. Dy vite. Gjatë një viti që ti ke qenë në bashketes me të, se kështu mund të ishte, ose fiu, sepse ju kishit bërë dhe gostin, dhe mësën ishte fjes. Esmaja, e shikoj që mund kishin dhe një keqardhje, dhe mësën dhe një munges të fëmijëve, i mungonin fëmijët? Jo, unë tek ai person, kam parë një person shumë të qetë, shumë të lumtur. Edhe në familjen time ku ishte, unë ndihesh shumë në rregull, edhe kur dilte me mua që dilshim të dy, ishte një person shumë i lumtur. Po ku të tha ty për fëmijët, në momentin e parë, ti do të pranoj gjithsesi Esman që të jetoj me të dhe në fëmijët? Kjo ishte zgjedhja e saj, sepse ajo thash, nga momenti që e ndimova dhe iku nga atje, arsye ime ishte që unë ti paguja shpinë, ku ajo do rrinte, edhe të zgjidhte problemin që kishte, edhe ishte komplet e drejta saj pastaj mbrapa kur ishte e lirë, që të vazhdonte ndaç me mua, ose mund të thosht edhe këtë pjesën që unë nuk dojshë të vazhdoj me ty, të falenderoj shumë, je një person që më gjinde, më ndimove, por unë të vazhdoj jetën time. Kur ka erdhur aty, ka thënë, me të zgjidh problemi, unë një fëmijë do e marrë edhe do jetoj me të. Po thënë, Esmaja nuk është se një kishë një dashuri të madhe për ty, por
asaj të më shumë i interesante që të largohesh nga ky person. Ajo donte të largohesh nga ai person atje, sepse gjatë gjithë kohës më thoshte të lutem, më shpëto, më largo nga këtu, pavarësisht gjërave që mund ndodhin mbrapa, mund të jetojmë të dy, mos jetojmë të dy, por e vetmja gjë që dua thoshte të largohem nga këtu, sepse ditët që po kaloj unë këtu, edhe momentet që po kaloj unë këtu, janë shumë të vështira dhe nesër mund të jetë shumë vonë për mua si person. Më pas, mbas 3 ditësh, po, juve sriteni nga komisariati i urës vajtërore. Po. Si është kjo situata? Bashkëshorët, ajo më duket ka qenë edhe hera fundi që ti e parë mes marrë. Po. Bashkëshorët i kësaj e merë babin tim në telefon, edhe i thot, vazhdonte pjesa që djali juaj më ka marrur bashkëshorten, pa dëshirë në saj, edhe me zorë, edhe po e mban atje. Vendosëm që atë dit, prindrit e mi edhe unë me Esman që shkojmë në ura vegurore. Në basi këkishim balafaquar të katër që qim në policinë e Elbasani, thash, okej, nëse duhet kjo gjë, do shkojmë. Pavarësisht situatës që ndodhe atje, unë nuk e mendova kur që do ndodhte një situatë e tillë atje, edhe nuk e di pse ka ndodhur. Mendova që do ishte diçka normale, një ballafaqim siç ndodhi në policinë e Elbasanit, sepse unë nuk kisha bërë as krim, as vrasje, as diçka të keqe. Në momentin që shkojmë atje, sa futemi atje, personi i parë që u mor atje isha unë. Më morën edhe më futën në një dhomë izolimi. Duke më thënur që ti ke bërë këtë gjë, ke marrë një person pa dëshirën e saj edhe është bashkëshortja e dikujt tjetër. I kam thënë, nuk e kam marrë pa dëshirën e saj, unë atë person e kam marrë me dëshirën e saj edhe e kam ndihmuar nga problemet që nga situata që ajo ndodhësh. Më mbyllën atje. Të goditën? Jo, nuk më goditën, por presionet edhe akuzat që mboshin gjatë gjithë kohës ishte që unë isha një person që kisha marrë dikë me zorë pa dëshirën e saj edhe do dënoja me burg, me 7 vjetë burg. Këtë gjë nuk arri ta kuptoj. Pse ndodhi atje edhe pse nuk ndodhi në policinë e Elbasanit. Shtet atje, shtet ishte dhe këtu, e njëta nga situata që ndodhe këtu, kretje qetë edhe normale, edhe nga situata që ndodhe atje, unë nuk arrita kuptoj këtë gjë. Basi, atje mua më kanë bëllur edhe këmë qëndruar atje mbrenda. Atë e kanë marrë, e kanë kaluar ma tanë edhe nuk pata asë një loj informacioni se qëfar është bërë edhe se qëfar i kanë thënër. Mua telefonin ma kanë fikur. Nga i moment, në qëllum që edhe prindit e juaj ishën shumë të revoltuar, bëba juaj tha na kemi ardhë të jetërzoj vajzën. Në si ishte kjo histori? Po, ishte kjo histori sepse vazhdimisht nga bashkëshorët e saj baban tim, e mirë të thoshtë djali juaj, thoshtë më ka marrur bashkëshorëtën, pa dëshirën e saj edhe është të kaji. Ndërsa, ku ishme në komisariatin Elbasanit, aje e pranovi vetë, edhe djovi vetë me gojë në... Okay. Po, që qëtë diçka krejtë ndryshe. Babi ka tentuar për të marrë në telefonat, i ka ronë telefonit ku qëtë disa herë ku unë isha mrenda, por telefonit ishte i fikur. Yes. Për mund ka ronër dy herë të fikë ku isha mrenda, nga kjo lojë situata, edhe nuk maj mend asë një gjë më se qëfarë bërë atje, por kanë lemrua babin tim, që ndodhësh jashtë, ka thënur e jam mrenda, sepse djali jotë është bërë kej. Në moment që vjen babi im mrenda, më shef, thot, unë isha ishtrirë për tokë, edhe ishte një infermierë doktoresh, që më bënde gjelpora. Më marrin në komisariati, edhe më qojnë në spital të Beratit. Neve pa një transformim të Esmas aty në saj. Po, këtë pjesë asu nuk mund të arrita besoj, në basi e kam parë mrapa në video që dolen.
nuk arrit ta besoj se un nuk di asnjë fjalë se çfarë i kanë thënë urat e mrenda sepse thash, un isha në një dhomë i mbyllur dhe s'kisha asnjë lloj informacioni. Por Esmaja ka thënë një fjalë. Kur kemi qenë në një kafe duke biseduar, mbasi doli vide tek pagjurën, ka thënë, un si familja jote, edhe si ti si person, nuk e kam gjetur as te shtëpia ime, te prindërit e mi, edhe as te bashkëshorti që kam jetuar. Sepse ata e patën pritur, jo si nusën e djalit, por si vajzën e tyre në shtëpi. Një pyetje që doja të bëja është që si ndjeni sot pas gjithë kësaj situate? Normale që ndihem shumë keq që nga ajo ditë unë mbasi kam ikur nga spitali i Beratit, kam erdhur direkt, më ka prur vllai me makinë në spitalin e Elbasanit. Kam qëndruar në spitalin e Elbasanit për shumë ditë edhe kam marrë mjekime edhe vazhdoj të marr akoma. Gjithashtu edhe familja ime, mami im, prindrit e mi, një situatë shumë keq. Edhe për pjesën e medjave që kanë erdhur atje, unë nuk e di kush e ka lajmëruar që erdhen atje, sepse unë telefonin e kisha të fikur, edhe isha i mbyllur brenda. Esmas, që arriti në atë lloj reagimi, në atë lloj situate që u kishte dalur jashtë, unë as vetë, kur e kam parë, nuk e kam besuar, se përse arriti atë gjendje. Se çfar i kanë thënë. Mos mbase, mund t'i kanë thënë që të përfundoj dhe ajo në burg dhe në forma që s'kishe çfar të dhënte, është si e lukë shumë. Këtë pjesën nuk e di, sepse unë nuk kam patur asë një loj komunikimi ku kam qëndrurat e mrenda, asë një loj informacioni. Unë ishe një gjendje shumë të keqe, më karon dujar të fikë mrenda ku ishe të dhoma, pasaj më këndja rrëja që më qua në spital. Për Gertin, dhe pse kanë kaluar kohë, që nga jo ditë që u largua përfundimisht nga Esmaja, ai nuk është më i njëjti, dhe çdo ditë gjendja e tij psikologjike dhe shëndetësore rëndohet. Por më tepër, ai ndihet i zhgënjur nga Esmaja dhe njerëzit e saj, që i fshehën të vërtetën. Që nga jo ditë, edhe deri më sot, shumë keq, nuk kam arritur ta marr veten, jo veç unë, po edhe familja ime. Është e vështirë sepse ka njerëz të pakën që ju kuptojnë. Ka një para se të dilte videoja që po ishte çdo gjë krejt ndryshe, edhe jo siç unë u akuzoja që kisha marrë një person pa dëshirën e saj. Andaj këtë kur doli video pastaj që ky person kishte ardhur me dëshirën e vet, edhe unë e kisha ishte personi që e kisha ndihmuar dhe e kisha shpëtuar nga situata e keqe që ajo ndodhesh. Arritën të kuptojnë tjera gjëra. Por para se të dilte kjo e vërtet, unë ishte personi që u akuzoja që unë e kisha marrë pa dëshirën e saj. Kishe shkatruar një familje. Kishe hyrë në mes të një familje, kishe shkatruar një familje. Por jo, unë kur nuk e kam patur një arsye që të hynë në mes një familje edhe për të prishur një familje kura familje është e lumtur, pa e supozojmë. Asë njëherë të lojë qëllimi. Doni të atakoni apo i trembeni që më zënoni, është dhe më thënë trembe që nuk i shkruani se nuk e do, dhe më thënë nuk do t'i shkruash më, apo i trembe që mund të arrestojmë? Nga të dyja gjërat, sepse mund kjo pjesë më është ndaluar. Shkëm që dhe të shihe në një si kletë, është të vështirë për ty, a po, më dhëmë që dhe të kalosh e dhe istërë? Shumë vështirë, sepse thash, qëllimi im nuk ishte të mire një për... Ajo që ka unë u akuzova për një shkatrim familje që kishe hyrë në mes, edhe një marje personi më zorë. A më dhëmë i keni gënyre, sepse pas këti trafimi që neve gjuëm është që juve në fillimisht jeni gënyer nga Esmaja, më pas jeni gënyer nga prindërit e Esmas, keni bërgostin, askush nuk ju tha që kjo ishte martuar dhe kishte fëmijë. Andini jeni gënyer nga to, nga këto njerëz. Po, edhe ndjen, sepse nga gjithë kjo histori,
që ndodhi, unë isha edhe dola personi më i lënduar, më i zhgënjur, ku të gjithë më akuzonin. Unë në jetë, me të person doja këtë gjë, të si që unë njoftëm, të vazhdonim, të krijonim një familje, një të ardhme të lumtur. Sepse unë tek ajo te ai person kam parë që kur ishte në shtëpinë time edhe kur ishte me mua në krah, ishte një person tepër i qetë, i lumtur dhe kishte gjithçka që ajo donte. Nuk i mungonte asgjë. Edhe nesër, në qoftë se një person i afërmi im ose motra ime ose dikush tjetër ndodhet në një situatë të tillë, edhe në një pozicion që ka më kërkon ndihmë, edhe të më thotë të lutem më ndihmo, edhe më shpëto nga një vetvrasje, unë prap do jem personi që do e ndihmoj, edhe do të thonë se mund ta keshim kohën mbrapa ti po të njëjtën veprim do bëj. Normale. Nuk e bër pishman. Jo, përse jam bër pishman? Unë nuk jam bër pishman. Pishman bësh kur bën diçka të keqe. Ose një veprim, ose një shkatërim, një dhun. Unë këtë gjë nuk e kam bërë kur edhe se kam patër për qëllim ta bëj. Por ajo e ka parë edhe vetë se çfarë familje ishim neve, edhe se çfarë personi isha unë për atë. Ajo nuk pa një person dhunues tek mua, por pa një person diçka krejt ndryshe, krejt normale për një të ardhme të qetë dhe normale. Sepse unë si person, si mashkull që jam, në qofë se unë arrit të ngre dorë mbi një femër, unë nuk mund të quaj vetën mashkull. Unë thash edhe të regova diçka të vërtet, si që është në realitet, dhe që gjërat ndodhen. Sepse në bazë gjenjes timi që ndodhe, as dikush nuk më pyeti nga gjithë situata dhe ku ndodhja, unë ishe i akuzuar në shumë gjëra, por as një person nuk erdi që më drejtonte të më pyesë se si që ndodhen dhe vërteta.